Për mes reformës anti-informalitet të ndërmar një vit më par, administrata të timore të të vendos të kontrol biznesin, kresisht sa i takon nënë deklarimit të pagave. Por me sa duket përvërsisht vëmondje së shtuar, vjenë re devijime. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve bën me dje se kohët e fundit ka konstatuar dy fenomene me risk të lartë tatim paguas që bëjnë ndryshime me ullit të deklaratës e listë pagesës, me qëllim shmangjen e pagesës e kontributeve të sigurimeve shoqërore dhe shëndetsore për punë marsit, tatim paguas që anulojnë faturat e deklaruarat të shqitjes pa u reflektuar këto anulime në libra të vlerje së klientove të tyre. Për këtë arsye, drejtoria e përgjithshme e tatimeve para lajmëron të gjithatim paguesit, se këto ndryshime të pa justifikuar atë deklaratave kresisht ndryshimi i deklaratës e listë pagesës, që nojnë drejt për drejt jo vetëm administratën tatimore, por edhe pensionin dhe shërbimet mjekësore të punë dhe në bazë të ligjit, konsiderohet vepër penale. Si pas deklaratës të gjithatim paguesit që kapen me këtë shkelje, do të denoncohen nga administratat tatimore dhe do të ndishen penalisht. Po ashtu drejtoria thekson se po investigon nëse të përfshirë në këto fenomene janë edhe punojnësit e strukturave të saj, ndërsa sil në vëmondjet të tyre dhe të zhdo tatim paguesi që fenomenet e si përcituara du të trajtohen si pas ligjit për procedurat tatimore.